Radhës po ndjek këtu zoti Vasili. Zoti Vasili, fjala për ju. Shpari, falenderoj shumë sinqerisht për ftesën dhe po hyn në thebin e çështjes. Pa asnjë hezitim, dy binarët ku ne mund të ecim në këtë situatë është rrugë parë me gjitha mbajtje një nivel të lartë të gjetshmërisë për atë festim të lartë dhe në krahun tjetër një organizim i cili do të jetë në këtë rast është imponuar të jetë perfekt, lidhur me të gjitha momentet të cilat kalon në zbatimin e kësaj strategjie. Pra, e tërë ekipi kombëtar është në cilës, do të them kuptimin në të gjitha nivellet e shtirjes së tij, u baziku është kujdesi shëndetësor parsor, dhe në të gjitha nivellet e tjera, në rast se të gjitha këto halka janë absolutisht të njëra paralizon tjetën, është absolutisht të gjithë përballimi me epidemisë si sfidë e humbur, por dhe njerëzi përballemi me situata të papritura që vijnë nga ditë në ditë dhe ne ndodhemi para fatalitetit që ne nuk ndërhyjmë dot. Kështu që në këtë mes, për të mos marrë kohë të gjatë dhe për të qenë gjithmonë më sintetik, do të thosha që themeli i gjës mbetet që i gjithë sistemi jetë i alertuar, të ketë një dekoncentrim të situatës. Vija e zjarrit ashtu quajtur e spostuar në qendrën spitalore universitare është një vijë zjarri që është vendosur gabim, pse është një vijë zjarri që vendoset në të tërë territorin, pasi kemi të bëjmë me pandemi, nuk kemi me një shpërtim epidemik të kufizuar në hapësirë dhe në kohë. Gjë e cila imponon edhe veprimet kufizuara siç ndodhin rëndom. Dhe e fundit që do të thosha, që është besoj tepër e rëndësishme, në rast se nuk e pranojmë pandemin në të tërë tërsinë e masave të veta, por nisim nga masat shkëputura, do të na ndodhi, e këtu do ta mbyllja, që do të marrim masa të cilat nuk e kufizojnë pandemin, ngjallin mosbesim dhe nuk e bëjnë solidar popullatën me ne, sepse kemi vetëm një dorë. Franca, meqense qeveria ka kënaqësinë edhe të përdorë gjithë shprehjen si gjithë të tjerë. Franca në 14 orë shënonte 58.000 raste. Mori masat e një lockdowni të caktuar, që ajo e zbatoi dhe mbrëm Franca ka pasur 4500 raste. Pra do të thotë, masat duhet të kenë efektivitet të cilët që të përballojnë e të kufizojnë pandeminë. Masa si këto të marrë deri tani, që nga 27 raste që ishte piku i ashtu quajtur i majit, në 832 raste, pra që ishte rreth 40 herë më shumë, janë masa të cilat edhe janë gabuara dhe të pakonsultuara dhe jo vetëm që se ndihmojnë pandeminë, po krijojnë një shtyrë organizative që bën që numrat të vëkë. Faleminderit. Faleminderit zoti Vasili. Më lejoni që t'ia jap fjalën zotit Mezini, për t'u shprehur dhe ai dhe për shkak të disa limiteve kohore që ai kanë. Zoti Mezini, fjala për ju, për çështjen e parë. Atëre, unë nuk do të shtoj asgjë më tepër ato që tha profesor Tritani ose doktor Petrit Vasili. Sigurisht që testimi masiv është shumë i rëndësishëm, domthonë jo vetëm për identifikimin dhe prerjen e zinxhirit kontaktit, domthonë paralelisht me masat që merr vetë popullësia, po unë do ta shifja testimin masiv dhe në një drejtim tjetër, duke pasur një numër të qartë, domthonë afër realitetit ne dimë dhe pritshmërinë që kemi nëpër spitale dy javë mbas testimit. Dhe sigurisht jemi të përgatitur dhe nuk na ndodhin ato siç ndodhin që njerëzit presin në urgjencë, domthonë në autoambulancë nga me orë të tëra, sepse dim kapacitetet që kemi dhe dim mënyrën si shpërndahen. Kështu që në drejtim të testimit unë nuk do shtoja më shumë asgjë tjetër, do shifja vetë don aspektin me fjalë donë ndihmë spitalore që i jep, duke ditur numrat përcakton dhe kapacitetet don pritse sa i ke, ku i ke dhe si do i shpërndash që mos ndodhi don ajo që ka ndodhur deri tani, don që njerëzit presin në ambulancë. Në orë tëra dhe nuk jeni ju jeni që të ecim paralelisht testet imunologjike me PCR-n, si çmendim keni? Jo, un jam për atë që tha profesor Tritani, don thjesht testimin me PCR me një fjalë. Ndaq testi shpejt, ndaq testi PCR real time, don në kjo pak ka rëndësi, don kjo varet edhe nga kostot. Don sigurisht po pati teste më të lira akoma më mirë është. Jam për atë që të paktën në qoftë se ne dije kishin diku ke 800 raste, don është e qartë që ne duhet të testojmë paktën 8000 veta në ditë. Sepse don dëgjoj shprehje don që ja vendet e tjera që testojnë shumë, ju doli jashtë kontrolli. Po imagjino mos testohen do për këto vendet e tjera se çka katrore do ishte. Dhe mos ndalohet don zinxhiri i infeksionit. Kështu që e njëjta gjë duhet ndodhi për ne. Nuk mund të ketë shpajsim që ja, ne nuk po testojmë, po vendet e tjera don që po testojnë masivisht, don ju doli jashtë kontrollit. Nuk ju ka dalë jashtë kontrollit, sigurisht janë rritur shifrat, vetëm me testimin dhe kontrollin e zinxhirit infeksionit tim mund të kontrollosh.
Dhe un po i mëshoj edhe një pikës tjetër duke e parë nga pikpamja ime, meqense un jam pjesë e spitaleve COVID, sepse duke ditur testimet, don duke pasur një numër të qartë don se sa të infektuar kemi, ne dim se sa presim nëpër spitalen mbas 2 javësh dhe jemi të përgatitur dhe nuk ndodhen ato që ndodhin që presin ambulancat në orë të tëra. Nuk është trajtimi ai në ambulancë, ambulanca është me burim kufizuar oksigjeni, maksimumi 15 litra, ndërkohë që kanë pacient shumë të rënd me detres respirator që kërkojnë minimumi 20 litra e sipër don. Profesor Hysa, fjala për ju. Ju përshëndes të gjithëve, shumë faleminderit për festën. Unë mendoj se marrja e mendimit të specialistëve të fushave të ndryshme, natyrisht zgjidh më mirë nga problemet që po përjeton vendi ynë në këtë situatë. Pra, marrja e mendimit të menaxherëve, të ekonomistëve, të doktorëve dhe të gjithë fushave do të shërbente ndërtimit të një strategjie nga ana e qeverisë për të përballuar me sukses këtë situatë. Ajo që mendoj unë është që shëndeti nga parë është problem ekonomik dhe për shëndetin jemi të interesuar të gjithë. Por me qënë se ky shëndet është problem ekonomik, do të marim në konsideratë vështirësit e mëdha të familjeve shqiptare që përjetojnë këtë situatë COVID-i dhe pandemie. Për shumëll, në qënë se marim në konsideratë çmimet e testeve që bëhen, shkojnë deri në 180 deri në 100 euro në spitalet, në klinikat private, vetëm për të ditur që je apo si je i smur. Ndërkohë që në vendet zhvilluara si që Italia që ka 40 euro, Shtetet e Bashkuara po 40 euro, 40 dollar, për kushtet e vendit tonë me këto të ardhur është shumë e vështirë. Prandaj në këtë situatë duhet ketë një unifikim të çmimeve të testeve të ndryshme dhe të çmimeve edhe të ilaçeve, sepse në këtë situatë spekulohet nga tregtarë të ndryshëm që mundohen të përfitojnë, të zhvasin dhe të pasurojnë mbi tjerësën dhe mundin e atyre njerëzve që nuk përballojnë dot jetesën e përditshme. Duhet kemi parasysh një gjë që virusi duhet parë si një shkëndijë që përshpejton shkundjen e sistemit ekonomik. Dhe biles edhe vendet e zhvilluara në këtë situatë ndodhen në vështirësi të mëdha për ta përballuar pasojat e kësaj pandemie botërore. Unë nuk po bëj një analizë të gjithë pasojave ekonomike, si që çungja e vendeve të punës, ulja e kërkesës, ulja e ofertës gjithashtu, për shkak edhe të mungesë të investimeve, të mbylljes e bizneseve, të rritjes e papunësisë, të ulje së të ardhave tjera tjera. Por, në këtë situatë, ajo që ka rëndësi është që bashkë me organizimi që merret për përballimin e kësaj situate, është që të vijen në eficiencë të gjitha kapacitetet. Për shembull, mbaj mend që në vitin 1999, në atë kohë isha kancelari i Fakultetit Mjekësisë dhe prej asaj kohë vazhdoj profesor, ne organizuam studentët e vitit të 6 të Fakultetit Mjekësisë, specializantët, për të ardhur ndihmë popullsisë së Kosovës që si rezultat i spastrimit etnik erdhi në Shqipëri, në Makedoni dhe vetëm në vendin tonë atë periudhë kanë qenë gati 800.000 vet. Dhe përballimi i sistemit shëndetësor në atë periudhë u bë me një pjesë të madhe nga studentët dhe specializantët e Fakultetit Mjekësisë përveç mjekëve të gjithë spitaleve. Edhe sot kjo është një luftë totale. Dhe shpërndarja e këtij sistemi, do të thonë riaktivizimi i spitaleve rajonale për të balluar këtë situatë, i spitaleve bashkiake, ndoshta nuk mund të përballohet me numrin e caktuar të mjekëve. Sot mund të merrë në konsiderat dhe riaktivizimi i studentëve të Fakultetit Mjekësisë, të vitit 6 specializantët, të cilët mund të qëndrojnë si pas rrethe prekujan, afër spitaleve, dhe në përmjet procesit të telemedicinës që doktor Erion Dasho në ka qenë prezent në instalimin e këti sistemi bashkë me qeverinë e atërshme, ku minister ishe Zoti Petrin Vasili, dhe mund të ndikohet edhe procesi mësimor në krasë procesit të ndimës që jepet për pacientët e shtruar për spitalet.
Ndërkohë duhet të shpejtuar, me kemi në fushën e kësaj, disa procedurat të licencimit të shpejt dhe të rilicencimit të mjekve, në mënyrë që ata të jenë në kryet detyrës dhe të jenë në procedura më të lehtësuara për të mos u marrë me problemet që do të vështirësonin licencimin e tyre. Mendoj që në këtë kuadër testimi shpejt do të ndihmonte shumë shpejt për përcaktimin e njerëzve që janë të prekur, se ndryshe vonesat në përgjigjet e tyre mund të bënte që të lëvizin lirshëm individ të caktuar dhe të bëheshin burim infeksionit. Për problemet të tjera do të shprehem më vonë. Ju faleminderit. Nuk di nëse